Zotohem 6 drejtori për gratë. Gjysma e drejtorive të jenë gratë. E kuptoj Arbanin që ka fillu që 7 ditë më marrë me Prishtinën. E di Prishtinën ma mirë sekretari aktual. Nuk është ndërtu asë një qendrë e mjekësis familjare. Qendra e mjekësis familjare në lagjën e muhaxherëve është ndërtu komplet gjatë mandatit tonë. Qendra e mjekësis familjare jënë pajis me mamograf dhe me rëntgen gjatë vitit 2010-2013. Tena rëntgenat punojnë që KUK-s punojnë shpesh. Mbrenda mandatit kryen disa parkingje publike. Kanë votu në mars të këti viti kundër parkingut nën toksor të filologjiku. Ka qenë ai Abdullahi cili ka sjell autobusët në Prishtinë. Nuk është në rregull, me thonë Abdullahi Hoti i ka pru autobusa. Ka pru do me thonë Abdullahi ka pas të kryon hartat zonale të Prishtinës. Nuk janë hartat zonale, por është një hartë. Asë një shkollë nuk ndërtu në 4 vitet e fundit. I kemi 5 shkolla të reja që filloj në vitin 2018. Për kundër 24 shkollave cilat janë ndërtu në vitet e fundit qeverisës e LDK-s. Po bre se krejt projektet e ISës përfundun mandat temin.